Rasti me koronavirus në Kosovë i konfirmuar pas mesnatës së kaluar është nga Prishtina bën të ditur Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Është ky rasti i parë me këtë virus nga Prishtina. E infektuara me koronavirus u kthye nga Londra një ditë më parë. Në njoftimin zyrtar të këtyre burimeve thuhet se gjendja e saj shëndetësore është stabile. E njëjtë është gjendja shëndetësore edhe 10 të prekurve me koronavirus të shtrirë në klinikën infektive në Prishtinë, përderisa 6 të infektuarit të tjerë me këto virus tashmë janë lëshuar në shtëpitë e tyre duke zbatuar udhëzimet e mjekëve. Kemi edhe një numër tjerësh të dyshuar që përmbajnë deri sa të marim rezultatet që kanë arë qoftë mbranë vonë ose gjatë para ditës së sotme. Gjendja përgjithshme të këtyre 10 që janë të konfirmuar është stabile, është e mirë, të gjithë janë me terapi të caktuar, në varësisht nga gjendja tyre shëndetësore. Her pas here ky moshuari, pra pacienti 77 vjeçar, ka nevojë për oksigjenoterapi, mirë po jo në mënyrë kontinuale, jo në mënyrë të vazhdueshme. Disa prej tyre ne do t'i lirojmë gjatë ditës së sotme dhe kjo tregon se janë në gjendje të mirë. Ndër 6 rastet e reja me koronavirus të konfirmuar dje janë edhe 2 të fejuar që erdhën nga Londra, tashmë të vetë izoluar në shtëpinë e tyre në Obiliq. Kryetari i komunës Obiliqit, Gjafer Gashi, pohoi në programin e mëngjesit për ditën mbarë të radiotelevizionit 21 se qytetarët që jetojnë afër shtëpisë së çiftit që erdhi nga Londra në Obiliq janë të shqetësuar nga rreziku i infektimit me koronavirus. Gjendja e tyre sipas mjekëve është e mirë, stabile, nuk ka ndonjë eskalim në momentin aktual. Kurse ne kemi kontaktu për mes telefonit dhe fatmirësisht ata ishin të dy mjek dhe ka mundësi ta trajtojnë në formë të mirë këtë virusin. Kanë ardhur vetë në shtëpinë e tyre pa ndonjë informat paraprake dhe normal që ka qenë shqetësim edhe për vetë banorët e asaj ane. Në klinikën infektive të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës rithekësojnë që qytetarët të mos jamësyen kësaj klinike pa arsye të qëndrueshme. Duhet ta bëjmë një dallim mes personave të infektuar dhe atyre të smurë. Ju mund të jeni infektuar, por nuk do me thonë që do mos do të jeni smurë dhe të keni nevojë për të qëndruar në spital. Prandaj po shfrytëzoj rastin që ju bëj thirrje dhe gjithë personave të tjerë, edhe atyre të kontaktit, përderisa nuk kanë simptoma të smundjes, nuk kanë nevojë të vinë në klinikën infektive. Në këtë mënyrë e ruajnë shëndetin e tyre, e kufizojnë lëvizjet dhe e zvoglojnë edhe rrezikun e ekspozimit edhe me persona dhe pacientat e tjerë pastaj në klinikë. Ministria e Shëndetësisë kumtoi se të 16 të infektuarit me koronavirus janë nga 7 komuna të Kosovës. 7 raste nga Stubla e Epërme e Vitis, 4 raste nga komuna e Malishevës, 1 rast nga komuna e Klinës, 1 rast nga komuna e Prizrenit, 1 rast nga komuna e Podujevës, 1 rast nga komuna e Obiliqit dhe 1 rast nga komuna e Prishtinës.